ti më parë, ore, gjithë i mariotët sot janë të interesuar që i marë të sistemohet në gjitha drejtimet dhe të fillojnë të vjelin produktet e gjitha saj pregatite që kanë bërë deri tani. Po u morët me politik, ti e sigur që ata të apsojnë, nuk do të apsojnë një tjetër. Se dua kaloj edhe të burimi edhe pak tek Himara. Ti ke thënë që shërbime sekrete greke janë ato që trazojnë ujrat në Himar. I qëndron kësaj thënie apo jo? Atëherë shërbime sekrete kanë qenë prezente dhe kanë qenë absolutisht prezente në zgjedhje, absolutisht prezente. Thash deri në zgjedhje të gjithë aktorët janë agresiv. Mbas zgjedhjeve çështet nuk flitet më. Mbas zgjedhjeve kthehen interesat e vogla dhe natyrisht shërbimet do të vazhdojnë të punojnë. Do të vazhdojnë të punojnë, po mos harrojmë që Himara në të gjithë për të protokollin e vetë të vetë qeverisjes, ka dhe ca ligje të cilat nuk e lejojnë më të përçarte siç ka qenë përçartur deri tani, ku interesat e lobimeve greke në Himar, në Saran, pra në gjithë zonë e Bregdetit, të transmetuar nëpërmjet grupeve të veta të interesit, kanë sjellë dëme të jashtëzakonshme në turizmin shqiptar. Dhe fakti i zgjedhjeve të 14 majit në Himar shton edhe një herë vigjilencën e shërbimeve tonë të sigurisë, por njëkohësisht dha dhe një mesazh, sepse ishin këto organe të cilët e neutralizuar komplet aktivitetin e këtyre grupimeve që vinin nga Greqia, që po duhem i quajmë politike, po duhem i quajmë shërbimesh, po i quajmë interesi, të gjitha së bashku grupohen në ato grupime të cilat kanë dëmtuar rënd interesin turistik të Shqipërisë në këto zona. 14 maj ishte mësimi i madh dhe për ta. Nuk janë më në Shqipërinë e viteve 97, ku ligji në gjithë ato zona e bënte ja shqyqytur komitet minoritar që nuk ishin gjithë tjetër, vese ushtar të shërbimeve greke në Shqipëri dhe që bënë absolutisht politikën e shtetit grek. Ka ndryshu situata në Shqipëri. Në këtë zonë dhe në Shqipëri, tashmë shteti shqiptar i ka marrë frenat në dorë. Dhe duhet t'je shumë i vëmendshëm kur të kryesh aktivitete antishqiptare në territorin shqiptar, ku, thash edhe njerë, shërbimet tona të sigurisë, jo vetëm janë fuqizuar, por janë të aftë tashmë të administrojnë në mënyrë të përkryer çdo aktivitet antishqiptar në territorin e Shqipërisë.